такими тетрами. О, я приношу долю капезени. Кирилл, да? Dhe Ahmet Mersini nga Zhitosha e Maqedonisë. Këto takime do të zhvillohen deri në gjetjen e vendit të parë, dytë dhe të tretë në kategori. Fitoj Vullnet Susuri. Do të jenë vjerit për dajë një që në ditë. Që, që aje? Ah. Igmarán.
ti, ne. Vamo baš to brzo.